Er-Rahman, Alemel Kur'an, Halekal Insan. Është 81 vjeç dhe sapo ka mësuar gjuhën arabe si një shenjë më shumë devotshmërie ndaj Allahut. Bardhyl Fico është ish sekretari i parë i shtetit për fen nga viti 91 deri në vitin 1997. Ka 4 dekada që agjëron në muajin e Ramazanit, edhe atëherë kur feja ishte e ndaluar në Shqipëri. Në komodinën e tij të punës gjen Kur'anin në 4 gjuhë, ndërsa ky është vendi ku falet. Për shkak të familjes së tij të ngritur dhe të studiuar jashtë vendit, pasi është djali i Rauf Ficos, kryediplomatit të kohës së Mbretit Zog dhe nipi Selman Stërmasit, Bardhyli tregon se agjëronte që në vitet 70 fshehu razi. Në vitin 75 mësova të falem dhe atëherë fillova lagjimin e parë. Vesha librin tokë, edhe kur ulisha kokën duke u fal e lexojsha. Punojsha ke revista Shqiptarja e Re. Ishte muaj Ramazanit. Porosita dy kafe. E, i tha ke kafe jon po, dhe i thashë ti pi të dyja, i piu të jashtë tregova, punë i piu të dyja. Në atë kohë ishin shumë më dedikuar se sa sot. Thjesht me sinqeritet. Falet, agjëron dhe është vetëm 12 vjeçe. Hafsa Leçini ka zgjedhur të mbajë Ramazan të plot këtë vit, pas përpjekjes së parë në moshën 9 vjeçare kur e mbajti për disa ditë. Agjërojmë, shkojmë në xhami për të falur, falim të gjitha vaktet. Në shtëpi falesh? Po. Edhe me prindërit edhe vetëm. Vendosa se më pëlqente dhe ishte diçka e mirë e bukur. Mes moshave të ndryshme të agjëruesve, këtë Ramazan gjen edhe arsye të ndryshme. Për pjesën më të madhe, agjërimi është detyrim që rrjedh nga besimi, por syresh ka edhe që e shikojnë si një lloj mode apo sfide. Edhe në zanafillon e tij, agjërimi ka qenë më ndryshe nga sot. Një ndër profetët e Zotit, Dauti alayhiselam, ka pas agjëruar një ditë po dhe një ditë jo. Agjërimi i muajit të Ramazanit, siç agjërojmë ne, fillesën e tij e ka para 1434 vitesh. Pra, në vitin e dytë pas emigrimit të profetit Muhammed nga Mekka në Medinë. Ka dhe njerëz të besimeve të tjera, të cilët e agjërojnë. E agjërojnë qoftë një ditë, siç është për shembull nata e Kadrit. Sipas kalendarit musliman, ushqimi duhet të konsumohet në orën 20-25 minuta pas perëndimit të diellit dhe në orën 03:05 para lindjes së tij. Por feja lejon mos mbajtje në agjërimit për të gjithë të sëmurët dhe fal konsumimin pa vedije të ndonjë ushqimi. Pas një muaji, agjërimi do të kulmojë me festën e Fitër Bajramit.